Vladimir përshëndesja, marrëveshjen e liderëve të vendeve të eurozonës me Greqinë, gjë që përbën një mesazh pozitiv, jo vetëm për Greqinë dhe për Evropën, por edhe për vendet tona të rajonit tonë. Kjo vizit është tregues i qartë i vëmendjes së vazhdueshme dhe i mbështetjes së fuqishme të bashkimit Europian, por në mënyrë të veçantë të Parlamentit Europian, për Shqipërinë dhe për perspektivën europiane të vendeve të rajonit tonë. Kemi patur një takim mjaft konstruktiv me presidentin Schulz, ku edhe një herë un kam falendëruar Parlamentin Europian, që gjithnjë ka qenë në avangard të procesit të integrimit europian të Shqipërisë dhe njëkohësisht një hap përpara në mbajtjen gjallë të perspektivës për zgjerimin e bashkimit europian në këto kohë të vështira. Therefore I want to ask you besoj se kam një kuptimin tuaj, po ta filloj këtë deklaratë përshtyp duke thënë që jam shumë i kënaqur me deklaratën e përbashkët të arritur ndërmjet krerëve të shteteve dhe të qeverive lidhur me krizën në Greqi, pasi mendoj që kjo deklaratë e përbashkët është pozitive jo vetëm për bashkimin evropian, por është e rëndësishme dhe pozitive edhe për Shqipërinë në mënyrë që ajo të mos tërhiqet nga tensioni dhe presioni i krijuar në BE. Në këtë bashkëpunim rajonal është shumë rëndësishëm për ndërtimin e frymës së dialogut dhe të besimit të ndërsjellë. Ky besim i ndërsjellë është shumë i rëndësishëm, gjë e cila dëshmohet edhe nga zhvillimet e fundit në ceremonitë përkujtimore të organizuara. Kështu që mendoj që ndërtimi i besimit, marrëdhëniet e frytshme ndërmjet vendeve dhe marrëdhënia e një dialogu të vazhdueshëm janë shumë të rëndësishëm për rajonin. Për sa i përket marrëdhënieve ndërkombëtare, Shqipëria luan një rol shumë të rëndësishëm mbështetës për Bashkimin Evropian. Në veçanti për sa i përket marrëdhënieve të vështira që kemi me Rusinë, e vlerësojmë shumë mbështetjen e Shqipërisë në kuadër të përcaktimit të një strategjie të përbashkët se si të kalojmë një marrëdhënie të tillë të ndërlikuar.